Allahu i larguar Allahu është i dijshëm për gjithçka. El Alim i gjithdijshmi është një nga emrat e bukur të Allahut të Lartësuar. Ky emër i bukur i Allahut të Lartësuar tregon se Allahu ka dituri për gjithçka. Ai di të gjitha cilësitë e tij, të gjithë emrat e tij të bukur, të gjitha lavditë e tij, të gjitha veprat urtësitë e tij dhe ligjet e tij. Ai i di të gjitha krijesat. Nuk ka diçka në gjithësi që është jashtë dijes së Allahut të Lartësuar. Siç ka thënë në Kur'an, la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ard. Nuk ka qoftë edhe sa një milingonë e vogël në gjithësi, nuk ka qoftë edhe aq sa peshon një milingonë e vogël, aq sa një grimë në gjithësi që të jetë jashtë dijes së Allahut të Lartësuar. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Në një vend tjetër thotë, Allahut nuk i fshihet asgjë në qiej dhe në tokë. Pra e di çdo gjë në qiej dhe në tokë. I ka ditur gjërat para se të ndodhin. Dhe në bazë të dijes së tij e ka paracaktuar gjithçka. Elem ta'lem enne Allahe ja'lemu ma fi s-semai wal ard, inne dhalike fi kitab, inne dhalike ala Allahi jesir. Thotë Allahu në Kur'an, a nuk e di ti se Allahu i lartësuar e di çdo gjë në qiej dhe në tokë? Të gjitha këto janë të shkruara në libër. Allahu i ka ditur gjërat para se të ndodhin, para se të krijohej gjithësia. Pra ka ditur gjithçka që do ndodhë, që do të bëhet në gjithësi, para se të krijohej gjithësia. Dhe e ka paracaktuar çdo gjë e ka shkruar në Leuhul Mahfuz. E gjithë kjo është e lehtë për Allahun. Allahu i lartësuar i di edhe imtësirat. Edhe gjërat më të hollësishme në gjithësi. Gjëra që nuk i kap mendja e njeriut. I di Allahu i lartësuar. Dija e njerëzve po të mblidhet e gjithë dija dhe njohuritë që kanë njerëzit. Nuk do të jetë asnjë pikë krahasim me dijen e krijuesit, me dijen e Allahut subhanahu wa taala. Ashtu sikurse dhe fuqia e të gjitha krijesave. Asht shumë pak në raport me fuqinë e pakufishme të Allahut të lartësuar. Ai është i gjithëdituri. Ai na ka dhënë mendjen. Ai na ka dhënë intelektin. Ai na ka dhënë aftësinë për të marrë njohuri dhe për t'i kapur gjërat. Pa dyshim, ai e di gjithçka. Innehu bi kulli shejin alim, siç ka thënë. Ai e di çdo gjë. Allahu i lartësuar i di dhe veprat e njerëzve. Nuk ka vepër që mund të bëjë njeriu e që nuk e di Allahu i lartësuar. I di dhe qëllimet e njerëzve. E di çfarë njerëzit fshehin në zemrat e tyre. Dhe prandaj njerëzit do të shpërblehen në ditën e gjykimit sipas veprave, sipas qëllimeve të tyre. Allahu e di gjithçka. Allahut nuk i fshihet asgjë. Ndaj njeriu duhet të bëjë kujdes. Duhet ta di se është në mbikëqyrjen e Allahut. Subhanahu wa taala, kudo që të jemi, se atij nuk i fshihet asnjë vepër. I di qëllimet, i di dëshirat që njerëzit kanë në zemrat e tyre. Allahu ka përfshirë gjithçka me diturinë e tij. Siç ka thënë në Kur'an, "Wa qad ahata bi kulli shay'in ilma." Ai ka përfshirë gjithçka me diturinë e tij subhanahu wa taala. Lus Allahun t'i bëjë të dobishme këto që u shpjegova. Allahu ju shpërbleftë me të mira. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad. Thank you.